sepse lindëm si shqiptar, do të ngelim si shqiptar dhe do të vdesim si shqiptar. Dhe daj të kthehemi të flasim për luftat, kjo garda që e shihni prapa meje këtu, këto kam përjetuar luftën drejt për drejt. Këtu kemi edhe invalid të luftës me plot plagë në trup, po jetojnë edhe sot me ëndrat e luftës. Megjithatë, këtu komandanti legjendar Adem Jashari nuk ishe veç i Dardanis. Ai u rikthi i gjithë Shqipërisë, sepse ne luftëtarët e luftës shim 3 luftrave për ribashkim. Në vijat e frontit e kishëm vetëm një betim. Betimi i juaj, i këtij luftëtarëve këtu ishte një citat të vogël. Si luftëtar i luftës shqiptare të Kosovës, betohemi se do të luftojmë deri në ribashkimin e Shqipërisë. Bravo, bravo.